Klubi futbolistik Shkëndija nga Tetova sot në qendër të Tetovës edhe zyrtarisht bëri hapjen e fan shopit, ku tifozët, fansat e këtij klubi do të mund të blejnë pajisje sportive nga më të ndryshmet si fanella, maica, shalla, kapela dhe shumë artikuj të tjerë që mbajnë logon e Shkëndisë dhe prodhohen nga brendi i njohur italian për veshje sportive siç është Macron. Pas marrëveshjes së bashkëpunimit që Shkëndija firmosi me këtë kompani italiane ku parashihet furnizimi i të gjitha kategorive me pajisje sportive nga kjo kompani. Me këtë hap, klubi futbolistik Shkëndija nga Tetova gjithnjë e më shumë po ju ngjan klubeve europiane, të cilët tifozëve, fansave të tyre, ju ofrojnë artikuj të ndryshëm me logon e klubit.